de dașul mici. Iam scânderii, ne programia sotân, turiflas, prefazân stinole, prefundini in zehtesis, si bas calendarit vice sol chines, mie vid ca nieze de catre faza stinole, ce simbolizoin drușimia crimes, zasine reșeve, cohne brimes, le tucli de tira naturale. Cădo faza îndaină ne vid, ne periuda cohole, me tucuri climatice relativiste de cendrușme. Sibas, teoris mi exist tradiționale chineze. Să mondiet li de îngust, me drușimia climas. Prandai, tu had mari masa de brăștașme, pără lua idee șindedit, ne nieze de catră faza de îndrușme dinore. Përfundimi i nxehtësisë do të thotë se vapa e verës përfundon në këtë kohë. Përfundimi i nxehtësisë që nis zakonisht nga 22 deri më 24 gusht, klima e nxehtë ka ardhur në përfundim dhe temperatura fillon të ulet gradualisht. Përfundimi i nxehtësisë është faza kalendare nga e nxehta në të ftohtë. Në këtë fazë, klima e nxehtë dhe e lagështë do të largohet gradualisht dhe afron freskia dhe thatësia e vjeshtës. Për kjo është edhe faza e quajtur digri i vjeshtës, që simbolizon se vapa e verës do të vajdoj për një periudhë. Prandaj, së mund është përfilin plotësisht masat e parandarimit të nxehtësis. Thatësia e shiu të i pakt janë karakteristikat kryesore të përfundimit të nxehtësis në shumicin e krahinave të Kinës. Parandarimi i thatësis është një masë e rëndësishme e ruajtje shëndetit në vjeshtë. Si pas mjekësis tradicionale kineze, vjeshta lidhet me mushkërinë, prandaj mushkëria e thatë është një problem i shpeshtë në fazën stinore për fundimi i nxehtësisë. Kolla është simptomë sëmundjeje shpeshtë në këtë fazë. Në fazën për fundimi i nxehtësisë, duhet të konsumojmë më shumë perime dhe fruta me energji në inj ose me karakter të ekilibruar. Duhet të hamë kryesisht perimet dhe frutat e kohës dhe të vendit. Rushi është një frut shumë e përshtashme në këtë fazë, që përmban shumë ujë dhe mund të lehtësoj thatësinë e mushkërisë. Në Kinë është i përhapur zakoni i ngrënjes rosës, që është një lloj mishi i përshtashëm për prodhësimin e energjisë në vjeshtë. Si pas mjekësisë tradicionale kineze, rosa është mish me energjin in që mund të plotësoj energjin e nevojshme dhe nuk shkakton zjarë të tepërt. Pas verës, thatësia e nxehtësia vjeshtës mund të mdojnë energjin in dhe të shkaktojnë pafuqi të qyndyrëve e lodhje shpirtërore. Prandaj, duhet të ndryshojmë zakonin e thjedhjes vonë në verë dhe të bëjmë një orë më shumë gjumë për të hyrën në gjendje përgatitjes për parandarimi dhe pafëqisë vjeshtës. Në vjeshtë, energjia yang e natyres këthehet gradualisht, prandaj duhet të regulohen orët e pushimit dhe punës duke formuar ritmin e thjedhjes herët dhe të ngritjes herët për të përshtatur me prirje këthimit e energjis janë. Përveç kësaj, duhet të pimë më shumë ujë dhe të flasim më pak për të parandaruar humbje të për të pështymës. Në këtë fazë sinore, duhet i kushtohet vëmendje madhe luajtjes lakshtis dhe kurës. Pas larjes fityrës, nuk duhet të fshijmë shumë shpejt, por ta lëmë ujin në fytyrë për një kohë më të gjatë. Ushqimet e përshtatshme për ruajtje e shëndetit
në përfundimi e nxehtësis përfshin tardhën, lokuatin, mandarinë, rushin, rosin, brokolin, sambakun e të tjerë. Përfundimi i nxehtësis është edhe një fazë e përshtashme për të tarë jashtë e për të mirëpritur ardhjen e vjeshtës. Me që nëse vera e nxehtë ka kaluar dhe po afron vjeshta me qelin e bukur dhe ajrin e pastër. Janë të shumë të ata që bëjnë relativisht pak aktivitete jashtë shtëpisë në verë, po në përfundimi e nxehtësisë, po vjen freskia. Prandaj, shumë njerëz duan të dalin jashtë në këtë fazë, që ka është një metodë e mirë për të lehtësuar stresin dhe për të kalitur trupin.